Thoni lamtumir diabetit pa ndonjë ilaç, përdorni këtë recetë. Sheqeri i lartë në gjak mund të bëhet një problem serioz shëndetësor nëse nuk trajtohet dhe nëse nuk mbahet nën kontroll. Është veçanërisht i dëmshëm për personat me diabet që mund të shkaktojë dëmtime nervore, të veshkave dhe të zemrës. Për fat të mirë, ka mënyra të thjeshta dhe efektive për të ulur sheqerin në gjak edhe pa përdorur medikamente të caktuara. Sipas Healthy Side në këtë video, do të rendisim disa nga mënyrat të cilat do ju ndihmojnë në uljen e niveleve të sheqerit të trupit edhe të përmirësoni gjendjen tuaj. Konsumoni më pak sheqer në dietën tuaj. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe. Do të na ndihmonit shumë. Rekomandohet që më pak se 20% e marrjes totale të kalorive në dietë llogaritet nga sheqeri. Mënyra më e mirë për të ulur sheqerin në gjak është thjesht të kufizoni marrjen e sheqerit. Ndryshoni dietën tuaj. Zvendësoni ushqimet e pasur me sheqer me alternativa më të shëndetshme. Për shembull, zvendësoni ëmbëlsirat me fruta dhe lëngje dhe ujë. Ushtrohuni më shumë. Ushtrimet adekuate janë çelësi për djegjen e kalorive dhe mbajtjen e një peshe të shëndetshme. Ushtrimi siguron që muskujt tuaj të qëndrojnë edhe të përdorin sheqerin në gjak dhe që metabolizmi juaj të jetë i rregullt dhe të rregullojë veten. Ushtrimi gjithashtu rrit ndjeshmërinë ndaj insulinës dhe funksioneve hormonale që janë thelbësore në parandalimin e diabetit. Kontrolloni gjithashtu nivelin tuaj të stresit. Nivelet e larta të stresit dhe gjumi i pamjaftueshëm mund të shkaktojnë sheqer të lartë të gjakut për shkak të vakteve të parregullta. Marrjes së ushqimeve të shpejta, sekretimeve më të larta të hormoneve të stresit dhe uljes së ndjeshmërisë ndaj insulinës. Duhet mbajtur një regjim i shëndetshëm i gjumit dhe duhet të kontrolloni nivelet e stresit tek mjeku përkatës. Reduktoni porcionet dhe kohën e vakteve. Ngrënia e porcioneve më të vogla, por më shpesh gjatë ditës, është dëshmuar të jetë një nga kombinimet fituese për uljen e sheqerit në gjak dhe rrezikun e diabetit. Koha, shpeshtësia dhe lloji i ushqimit janë vendimtare për nivelin e sheqerit të gjakut. Ullumtimet kanë treguar se është mirë të zgjidhni ushqime të pasur me fibra, probiotik, arra, drithëra dhe ushqime që nuk kanë shumën i thjeshtë ton eat this not that. Sheqeri mund të jetë një problem i cili mund të ndikojë në çështjet tuaja imunitare dhe duhet të kujdeseni më shumë për dietën tuaj për ta mbajtur atë nën kontroll pa përdorur medikamente të cilat krijojnë edhe varësi dhe efekte anësore. Kur dikush vuan nga diabeti, organizmi i tij ose i saj nuk prodhon mjaftueshëm insulinë dhe nuk mund ta përdorë atë si duhet. Ky problem shkakton akumulim të tepërt të glukozës në trup, gjë që pasohet me një sër simptoma siç janë trobitje fizike dhe sëmundje të zemrës. Sipas të dhënave, një nga mënyrat për ta mbajtur nën kontroll nivelin e sheqerit në gjak është ushqyerja e shëndetshme. Ushqimet dhe pijet të cilat trupi i përthith ngadalë janë më të mirat sepse nuk shkaktojnë luhatjet e forta të sheqerit në gjak. Në këtë video, sipas Eat This Not That, do të mësoni më shumë për ushqimet që rekomandohen për uljen e niveleve të sheqerit në trup. Drithërat e plota ose buka e elbit. Ndonse shumica e bukës duhet të shmanget, buka prej elbi dhe ajo prej drithit të plot të bluar në gur ka nivele të ulta glicemike. Ato janë të pasura me fibra që ngadalësojnë tretin dhe stabilizojnë nivelin e sheqerit në gjak. Frutat si boronica, rrushi dhe mollët. Shumica e frutave ka nivele të ulta glicemike sepse ato përmbajnë më shumë ujë dhe fibër, por niveli i glicemisë mund të ndryshojë në varësi të pjekjes së frutave. Lëngjet e frutave për shembull kanë nivele të larta glicemike sepse shtrydhja largon fibrën dhe lëngu mbetet vetëm me sheqer. Studimet kanë konfirmuar se njerëzit që konsumojnë më shumë boronicë, rrush dhe mollë kanë më pak mundësi të preken nga diabeti tipi 2. Patatet e ëmbla. Patatet e zakonshme kanë nivele të larta glicemie, ndërsa patatet e ëmbla kanë nivele të ulta dhe për më tepër janë të pasura me ushqyes. Kosi. Kosi është i vetmi produkt i bulmetit që ulë rrezikun e shfaqjes së diabetit. Kosi i bërë në shtëpi ka nivele të ulta glicemike dhe mbi të gjitha është i shëndetshëm. Tërshëra. Sipas të dhënave, tërshëra ka nivele të ulta glicemike dhe ka pak gjasa të shkaktojë luhatje të niveleve të sheqerit në gjak. Tërshëra përmban edhe B-glukane. Kjo substancë përmirëson ndjeshmërinë ndaj insulinës, ndihmon në mbajtjen nën kontroll të glicemisë dhe ul sheqerin dhe yndyrën në gjak.
Megjithatë, diabetikët duhet të mos e teprojnë me tërshërën sepse ajo përmban edhe karbohidrate. Shumica e arrorëve. Arrorët janë të pasur gjithashtu me fibra që kanë nivele të ulta glicemie pranon 55. Ato janë gjithashtu të pasur me proteinë me bazë bimore, acide yndyrore mono të pangopura, antioksidant, vitamina dhe minerale si magnezi dhe kaliumi. Arrorët duhet të konsumohen pa e tepruar dhe në varietetin e papërpunuar të tyre. Hudhra. Hudhra ndihmon në uljen e niveleve të sheqerit dhe përmirëson ndjeshmërinë ndaj insulinës dhe sekretimin e saj. Hudhra rekomandohet të hahet të freskët sepse ushqyesit e saj janë të dobishëm. Peshqit nuk kanë nivele glicemie dhe janë të shëndetshëm për diabetikët. Merluci, rritur në ujëra të ftohtë, është veçanërisht e rekomanduar për diabetikët, sidomos edhe për personat të rrezikuara prej tij, pasi mund të përmirësojë më mirë edhe dietën tuaj të përgjithshme. Nivelet e larta të sheqerit në gjak janë një problem gjithmonë më i zakonshëm, jo vetëm për njerëzit me diabet. Mbajtja e glukozës së qëndrueshme në gjak është çelësi për të parandaluar luhatjen dhe nivelin e energjisë, për të zvogëluar lodhjen dhe për të ruajtur shëndetin e zemrës në planin afatgjat. Për fat të mirë nuk është e nevojshme të drejtoheni te dietat ose ilaçet e rrepta. Ekspertët e ushqyerjes dhe shëndetit theksojnë se ndryshimet e thjeshta në zakonet e përditshme mund të kontrollojnë me sukses sheqerin në trup. Fibra është aleati më i rëndësishëm për energjinë e qëndrueshme. Hapi i parë për të kontrolluar sheqerin e gjak është zvogëlimi i ndikimeve të fakteve në nivelin e sheqerit. Kjo do të thotë një zgjidhje e një diete me më pak karbohidrate, të rafinuar, më shumë fibër dhe më shumë proteinë. Në vend të bukës së bardhë dhe orizit, i jepini përparësi drithrave të plota, perimeve me gjithë jeshile, frutave të plota dhe proteinave të ndryshme. Një kombinim i tillë është gjithashtu edhe lejimi i çlirimit të ngadaltë të sheqerit dhe qarkullimit të gjakut, duke shmangur kështu rritjen ose rënien e papritur të sheqerit në trup. Ushtrohuni pas vakteve si një zakon i thjesht efektiv. Ushtrimi pas vakteve është ndër mënyrat më efektive për të ulur sheqerin në gjak. Shoqata Amerikane e Diabetit ADA rekomandon një shëtitje 30 minuta pas një vakti kryesor sepse muskujt tuaj përdorin glukozën nga gjaku si burim energjie. Përveç parandalimit të rritjes së niveleve të sheqerit, aktiviteti i rregullt fizik përmirëson ndjeshmërinë ndaj insulinës, e cila është çelësi i parandalimit të diabetit të tipit 2. Një studim i botuar në revistën Diabetologjia në vitin 2022 tregoi se ecja e moderuar pas një vakti mund të ulë nivelet e sheqerit në gjak deri në 30%. Kjo rutinë e thjeshtë përveç se ndihmon në kontrollin e glukozës, kontribon gjithashtu në tretjen më të mirë, uljen e lodhjes, ruajtjen e një peshe të shëndetshme trupore. Uji ndihmon në rregullimin e sheqerit. Së bashku me ushtrimet, hidratimi i dur luan gjithashtu një rol të rëndësishëm. Pirja e mjaftueshme e ujit stimulon veshkat, të cilat e bëjnë më të lehtë largimin e glukozës së tepërt nga trupi përmes urinës. Ekspertët rekomandojnë një konsum ditor prej 1.5 deri në 2 litra ujë, ndërsa lëngjet të ëmbëlsuara dhe pijet energjike duhet të shmangen pasi mund të rrisin më shumë nivelet e sheqerit në trupin tuaj. Kur dikush vuan nga diabeti, organizmi i tij ose i saj, ose nuk prodhon mjaftueshëm insulin, ose nuk mund ta përdorë atë si duhet. Ky problem shkakton akumulim të tepërt të glukozës në gjak. Kjo gjë pasohet me një sër simptoma siç janë ndrobitjet fizike dhe sëmundjet e zemrës. Sipas të dhënave, një nga mënyrat për të mbajtur nën kontroll nivelin e sheqerit në gjak është ushqyerja e shëndetshme. Ushqime dhe pije të cilat trupi i përthith ngadalë janë më të mira sepse nuk shkaktojnë luhatje të forta të sheqerit në gjak. Në këtë video do të mësoni më shumë për ushqimet që rekomandohen për uljen e niveleve të sheqerit në trup. Drithrat e plota ose buka prej elbi. Ndonse shumica e bukës duhet të shmanget, buka prej elbi ose prej drithit të plot të bluar në gur ka nivele të ulta glicemike. Ato janë të pasura me fibra të cilat ngadalësojnë tretjen dhe stabilizojnë nivelet e sheqerit në gjak. Nëse ju vuani nga diabeti, konsultohuni me mjekun tuaj për të bërë një dietë të specializuar vetëm për ju, për të mbajtur nën kontroll këtë problem dhe gjithashtu për të evituar luhatjet e forta të sheqerit në gjak. Vëmendje. Ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme,
masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.